Agendën e qështive që do të diskutohen në bisedimet mes Prishtinës dhe Beogradit nuk e përcakton bashkimi e Europian, por vetë palët, kështu ju përgjyqë Bruxelli raportimeve në mediat e Kosovës, se bëhe ka kërkuar përfshirje në qështje së trepqës në bisedime, zëdhën si Amaja Kocian që që shpre. Bruxelli si ndërmjetësues, ka qënë gjithmoni qartë sa agenda e dialogut vendoset nga Prishtina dhe Beogradi. Ne nuk komentojmë për pikat që ata duan të diskutojnë. Ato sjellin në tryez çështjet që konsiderojnë të hapura dhe duhet të pajtohen nëse do të diskutojnë për secilën çështje në mënyrë që të arrihet një marrëveshje ligjërisht të detyrueshme. Mëtej në deklaratën e kotë që janë që që thuet se BE nuk dëshiron që të importoj mos marveshjet në rajon, se bashku me destabilitetin që ato bartin me veta, Komentet e zëdhënëse së shefes për politikën e jashtë me Federica Mogherini vin një dit pas takimit të bashkryesuesve të ekipit shtetëror për dialog, Shpenda Hmeti dhe Fatmir Limaj me diplomat në Bruxelles. Takimi u zhvillua pa njoftimin e medjave dhe nuk u lëshua as një deklarat. Bruxelles i e cilësoj si konstruktive punën e ekipit negociator të Kosovës.